Vitet e fundit janë shënuar protesta të gjëra në zona të mbikarkuara me turist si Barcelona, Palma de Mallorca dhe Athina, ku banorët reagojnë ndaj mbi turizmit. Nga rritja e qyrave dhe mbi popullimi deri te shqetësimet mjedisore, banorët në shumë qytete mesdhetare po shprehin zhgënjimin e tyre për ndikimin masiv që ka pasur turizmi në jetën e përditshme. Si rezultat, destinacione si Shqipëria, e cila është ende në fazën e zhvillimit të infrastrukturës turistike dhe nuk është përballur ende me sfidat e mbi turizmit, po fitojnë gjithnjë më shumë popularitet. Sipas Monitor, me rritjen e kostave të udhëtimit dhe protestat në rritje kundër turizmit në pikat tradicionale të Evropës, Riviera shqiptare ofron ujëra të kaltra, pamje nga malet dhe plazhe me rërë të artë, pa turmat apo çmimet e larta që i karakterizojnë homologët e saj në Evropën perëndimore. Qyteti turistik i Sarandës është ndërruar në qendrën më të gjallë të rajonit, me një reputacion në rritje për jetë nate dhe festa plazhi. Mendoni për të si versioni shqiptar të Ibizas apo Aja Napës, por me një faturë shumë më të lehtë. Një gotë birr këtu kushton rreth 250 lekë, pak më shumë se 2 pound, ndërsa një vakt me 3 pjata për 2 persona në një restorant lokal të ngrohtë zakonisht kushton rreth 5000 lekë ose 43 pound. Çmime që janë një pjesë e vogël e atyre që do të paguanit më shumë në zonat e Spanjës apo Greqisë. Por nuk bëhet fjalë vetëm për festa dhe plazhe zhurmuese. Ata që kërkojnë një përvojë më të qetë dhe të relaksuar, do ta gjejnë paqen e tyre pak më në veri në Himar. Ky qytet i qetë kombinon plazhe me kuralec, ullishte dhe një ritëm të qetë jete që i tërheq çiftet dhe familjet që duan të pushojnë. Kontrasti midis këtyre dy pikave e bën Rivierën shqiptare ideale për të gjitha llojet e udhëtarëve.